السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने कुछ अरसे से वक्तन फ़वक्तन सहाबा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Her pashere ju përmend rëfimet e sahabëve të Mesihut të Premtuar alayhis salam. Në fillim nisa ti përmendja të gjitha një nga një, por më vonë mendova që t'ju tregoj duke I ndarë ato në kategori të ndryshme. Kjo përpjekje vazhdon nga disa muaj, madje nga më shumë se një vit. Edhe sot, në vazhd të saj, do t'ju tregoj ato rëfimet e sahabëve të Mesihut të Premtuar alayhis salam, ku pra në të cilat ata kanë folur për keshfet, pra vizionet dhe ëndrat e tyre të vërteta. Këto në fakt provojnë vërtetësinë e Mesihut të Premtuar alayhis salam. Gjithashtu na shtojnë edhe më shumë në iman dhe në besim. Qëllimi I përmendjes së këtyre rëfimeve është që edhe brenda nesh të lind ai besim dhe ajo lidhje, dhe edhe ne të bëhemi ndër ata që krijojnë një lidhje të vërtet me Zotin, për të cilën Mesihu I Premtuar alayhis salam erdhi në këtë. Përpiqem që të mos përsëris ndonjë rëfim, sidomos nga që rëfimet po ju tregoj në kategori të ndryshme. Ka mundësi që ato prapë se prapë të përsëriten. Ato kontrollohen një herë, por megjithatë ka mundësi edhe të përsëriten. Rëfimi I parë është I Hazret Sardar Karam Dad Khan sahibit, radhiyallahu ta'ala anhu, që kishte bërë bejtin në vitin 1902 dhe të njëjtin vit e takoi Mesihun e Premtuar alayhis salam. Ai thot, e kam parë Mesihun e Premtuar alayhis salam në ëndër para se të bëja bejtin. Në ëndër pash një rrugë në të cilën profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam së bashku me Mesihun e Premtuar alayhis salam po bënin shëtitje. Po bën të shëtitje dhe ata vinin drejt meje. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke treguar me gisht Mesihun e Premtuar, më thot pra, ky është prej Zotit. Këtë e tha 3 herë. Kur kam bërë bejt në vitin 1902 në Xhamin Mubarak, e cila në atë kohë ka qenë e vogël, atëherë Mesihun e Premtuar alayhis salam e gjeta në të njëjtën formë siç e kisha parë dikur në ëndër. Rëfimi I dytë është I Hazret Karimuddin sahibit, radhiyallahu ta'ala anhu, I cili bëri bejtin në vitin 1896 dhe po atë vit e takoi Mesihun e Premtuar alayhis salam. Ai tregon thot, afërsisht në gjysmën e vitit 1896, do më thënë në maj apo qershor të atij viti, njëherë e takova Mesihun e Premtuar alayhis salam përmes një ëndre. E pash që ai ishte hipur në deve. Më pas, atë e pash të vetëm. Atëherë ai po kalonte në një ar që sapo ishte lëvruar. Ndërkohë ai po vinte drejt meje. Pra, edhe kjo ishte një ëndër e tij. Ai thot, Hazuri më dha dorën me shumë dashuri. Unë u gëzova pa mas. Po në atë ëndër pash edhe një njeri tjetër, të ashtu quajtur pra të shenjtë Naqshbandi.
edhe ati ja zgjata dorën. Por ai ma largoi dorën dhe tha, largohu prej meje o i pa fe. और इस पीर ने Ndërkohë, përshëndetja me selam është një porosi e Islamit, por ai nuk e bori këtë. सलाम करने का Por kur e takova Hazurin, ai më shtrëngoi me shumë dashuri. का बेहतरीन Pra tregoi për ëndrrën e tij. कहते हैं इसके बाद हजूर से मुलाकात हुई Po Kerimuddin sahibi, pra ky rrëfimtar tregon në një ëndër pash që Chaudhry Nabi Bakhsh sahibin, मैंने देखा e, कि चौधरी नबी बख्श साहब pra në ëndër pash Chaudhry Nabi Bakhsh sahibin që से शर्फ बैत është një polic, edhe pash që ai merrte shpallje, pra ilham prej Zotit. Edhe ai e kishte takuar Mesiun e premtuar alayhis salam. आजकल की पुलिस नहीं पाकिस्तान की Pra në ëndër ai u njoftua që policit Nabi Bakhsh sahibit i vinin shpallje prej Zotit. Nuk ka qenë sigurisht si policët e sotëm të Pakistanit apo të Indisë, të cilët përveç rishfetit dhe mosbesimit asgjë tjetër nuk dinë. ख्वाब में देखा Njerëzit e mëparshëm edhe sikur të ishin polic, kishin lidhje edhe me Zotin. Kështu që Kerimuddin sahibi pa në ëndër rreth atij polici që atij i vinin shpallje prej Zotit. Në vazhdim ai thot, न खाओ këtë ëndër ja tregova shokut tim, pra mikut ton, Sejed Muhammad Ali Shah sahibit. Ai më tha, mos më lodh mua. और चौधरी नबी बख्श Por kur po kthehesha nga namazi i sabahut, Shah sahibin dhe policin Nabi Bakhsh sahibin e pash që ishin ulur tokë dhe po shkruanin diçka në letër. Pra e kuptoi që ata të dy kishin një farë lidhje me njëri tjetrin. इनसे तो यही कहा Dyshova se mos po flasin për ilhamet, pra për shpalljet e tyre që mund t'i ketë ardhur mbrëm ose për ilhamet e mëparshme. तो चौधरी नबी I thash mikut tim, pra atij zotriut, më thoshe të mos të lodhja, por ti që bën këtu? Ai tha, nga që njerëzit tallen me këto gjëra, prandaj nuk është mirë ti publikojmë. Që nga ajo kohë më hyri तो मैंने उनसे कहा कि mendimi që përderisa nxënësit apo ndjekësit e Mesiut të premtuar alayhissalam marrin ilham, pra shpallje, atëherë Mesiu i premtuar patjetër duhet të jetë prej Zotit. हार नहीं करते कहते हैं उसी वक्त से Atëherë kam qenë 16 apo 17 vjeç. Nuk kisha lexuar asnjë libër të Mesiut të premtuar deri atëherë. हजरत मसीह मौद As nuk kisha aftësinë për të hulumtuar, मेरी उम्र 16-17 वर्ष की होगी sepse isha fëmijë. मैंने हजूर की कोई किताब नहीं पढ़ी थी Nuk kisha mjaftueshëm as edukimin fetar, आता था vetëm se kisha lexuar Kur'anin famlar në arabisht, pra दीनी तालीम pa përkthim. मेरी कोई नहीं Madje edhe arsimin laik në atë moshë e kisha vetëm deri në shkollën e mesme. पढ़ा था और उस वक्त मेरी दुनियावी तालीम सिर्फ Në atë kohë नॉर्मल पास थी pash në ëndër që unë do të vdisja në muajin shtator apo tetor që vinte. फिर एक ख्वाब में मैंने देखा Unë e prisja vdekjen time dhe isha i sigurt मैं që do të vdisja deri në tetorin e atij viti. फौत हो जाऊंगा मैं इंतजार करता रहा Ëndrat që kisha parë deri më përpara, të gjitha का तक मैं ishin përmbushur. Prandaj isha i bindur फौत हो që edhe kjo do të përmbushe. क्योंकि इससे पहले जो Por ख्वाब मुझे आई वो पूरी हो गई tetori erdhi dhe kaloi. इसलिए मुझे यकीन था कि पहली ख्वाबें पूरी होती रही हैं तो ये भी पूरी होगी और मैं Muhammad Ali Shah sahibit i thash, लेकिन कहते हैं कातिल ju vazhdoni të lexoni libra dhe शाह से मरहूम से do të qetësoheni dikur. रहेंगे Muhammad Ali sahibi, që kishte lidhje me policin Nabi Bakhsh sahibin, edhe dinte që Nabi Bakhsh sahibit i vinin në shpallje, por prapë se prapë deri atëherë उनके इलाम ai nuk e kishte bërë bejtin. Por लेकिन me sinqeritet e respektonte Mesiun e premtuar alayhis salam. Ai ishte indikuar nga Mesiu i premtuar dhe lexonte librat e tij. Për këtë arsye i thash që ju do të vazhdoni të lexoni libra dhe nuk dihet se kur do t'ju qetësohet shpirti. Por unë dua të bëj bejtin e Mesiut të premtuar para jush. Me të thënë këtë, unë po në këmbë u nisa për në Kadian. Kur mbrita जब मैं यहाँ atje, se pari u solla ande këte për disa ditë, कई दिन फिरता रहा një ditë i përmenda Hakim Fazldin sahibit që dëshiroi të bëj bejt në dorën e Mesiut të premtuar. तो हकीम Hakim sahibi më tha, deri tashti kujtoja se si djali i ri po sorollatesh ande këte. मसीह मौद की खिदमत में मेरी बैत Dëshirën time Hakim sahibi ja përmendi Mesiut të premtuar alayhis salam. Ai e pranoi këtë kërkesë.
अकेले ही कोई शख्स Dorën time ma mori në dorën e tij dhe edhe pse isha I vetëm, më dha mundësi për të bërë bejt në dorën e tij. मोहब्बत उज़्मा Mesiun e premtuar e selam e gjeta tamam ashtu siç e kisha parë në ëndrat e mia. और मेरा नाम Kjo ishte vetëm dashuria e madhe e Zotit të lartësuar që ma tregoi ज़मीमा अंजाम में ai, फरिश्ती गई है pra Zoti. Përndryshe ku dihe që çfarë do të bëhe me mua. Emrin tim Mesiu premtuar e selam ma shënoi ndër sahabët e Bedrit me numrin 69 në librin e tij Zamima e Njame Atham. हो बयान करते हैं जिन्होंने 1900 Hazrat Mia Alladita sahibi, I cili bëri bejtin në vitin 1900 dhe e takoi Mesiun e premtuar e selam në vitin 1905, tregon: होशियारपुर का रहने वाला हूँ Jam nga Mahalpuri, rrethi I Hoshiarpurit. मेरी उम्र करीबन 10-12 वर्ष Në muajin kur u eklipsuan hëna dhe dielli, kam qenë, पड़े थे pra në vitin kur u eklipsuan hëna dhe dielli, kam qenë 10 apo 12 vjeç. ने हमारे Që atëherë kisha mësuar Kur'anin famlar prej mësuesit tim dhe kisha falur edhe namazet nafile दासपुर में me të. नबी अलैहिस्सलाम आ Në fshatin tim në vitin 1897 ose në vitin 1898 filloi të flite rreth Mesiut të premtuar e selam. Dëgjonim që në Kadian të rrethit Gurdaspur është shfaqur Imam Mehdiu alayhis salam. Ky lajm na kishte ardhur nëpërmjet Sheikh Shahabuddin Sahibit. उस ख्वाब से मेरी तसल्ली हो गई Për 2-3 vjet u bën mjaft diskutime. Afërsisht në vitin 1900 e kam parë Mesiun e premtuar në ëndër. E kam parë që ai ishte në Kadian, edhe pse unë vet nuk kisha shkuar në Kadian deri atëherë. Unë gjeta qetësinë nga ajo ëndër dhe mendova që duhet të bëja betin sa më shpejt. और कहा कि चूंकि Mora një kartolinë që kushtonte 1 pese, pra si 1 cent apo 100 dark, dhe shkova te Kadi Shah Muhammadin Sahibi dhe I thash që nga që e kam parë Mesiun e premtuar dhe jam I bindur tashmë, prandaj ju lutem shkruani letrën e bejtit nga ana ime dhe ma merrni shenjën e gishtit. Më tha, prit, pas disa ditësh kam për t'i dërguar një listë të emrave të gjithë atyre që dëshirojnë të bëjnë bejt. Me sa kujtohet, afërsisht 40 persona u bën gati për të bërë bejt, emrat e të cilëve u shënuan në listën ku e kisha edhe unë emrin tim. कहते हैं कि मैं 1902 में Hazrat Din Muhammad Sahibi radhiyallahu ta'ala anhu tregon pra që bëri bejtin në vitin 1902 dhe kishte takuar Mesiun e premtuar e selam në vitin 1904. Ai tregon: Në vitin 1902 lëngoja keq me temperaturë dhe barqitje të shpeshta. Ato ditë babai im kishte shkuar në Kalkuta për punë. Në ëndër pash që gjendem në Kadian, unë kur më përpara as nuk I kisha menduar për Kadian. खिड़कियां लगी हुई हैं Pash një dhomë të vogël, në dysheme ishte një qilim, në muret në të katra anët kishin 4 kamare, pra हर ताकी में एक दवात है brenda murit diçka për të vendosur. Në çdo kamare kishte një shishe bojshkrimi. की तरफ जाते Mesiu premtuar e selam duke shëtitur në atë dhomë po shkruante një temë, kur ti mbaronte boja penës së tij, ai merrte bojën nga shishja në kamaren ku gjende ai. Nga dera e përshëndes, pra thot ai, kur hyr në derë e përshëndes Mesiun e premtuar e selam, "Assalamu alaikum." Dhe Hazuri më thot, "Wa alaikum salam." E Abir, si ke ardhur? ख्वाब मैंने अपने E erdha thjesht jo për ndonjë arsye, I përgjigjem unë. उन्होंने Më tha, से दूसरे दिन बैठ pra për ëndrën ai tregon, më tha, pas nesër do të gëzohesh. महफूज है Babai juaj është I lidhur me shumë njerëz, ai do të të dërgojë para. दूसरे दिन फिर ख्वाब Kaq ishte ëndra. Të nesërmën në mëngjes këtë ja tregova mësuesit tim të nderuar Hazrat Bahawal Shah Sahibit. Pas miratimit nga ana ime, një ditë pas ai shkroi letrën e bejtit tim, të cilën edhe sot e kam ruajtur. ऐसा लड़का होगा जो आपके कुंबे में कभी नहीं हुआ Një ditë pas kësaj ngjarje, përsëri pash në ëndër që po gjendem ऐसा कुछ सुनाया përsëri në Kadian pranë Mesiut të premtuar e selam. Hazuri më pyeti në të njëjtën mënyrë, si ke ardhur? Dhe të njëjtën përgjigje kam kthyer. Kot erdha. Hazuri më tha, do të kesh një djalë,
ai djalë do të jetë i tillë që nuk do t'i ngjaj asnjërit prej djemve të fisit tënd. Në një kofshë të tij ai do të ketë një shenjë të zezë. Edhe këtë ëndër ja tregova Shah sahibit. Çuditërisht, 3 ditë pas ëndrës së parë u shërova. U bëra aq mirë saqë ndjeja sikur kur nuk kam qenë i smur. Pas ca ditësh babai më dërgoi 30 trupi. Pas kësaj unë e doja kaq shumë Mesionin e premtuar e selam saqë mezi e prisja momentin e takimit me të. Prindërit e mi e kundërshtonin fshehurazi. Në vitin 1904 shkova në Lahore dhe bëra bejtin në dorën e Hazurit. Pranë tij qëndrova afërsisht 5 ditë. Shtëpia e tij, me sa kujtohet, gjende në vendin Merhem Isa. Atje një hoxh i hipte një pemë dhe fliste shumë keq kundër Mesiut premtuar e selam. Pastaj nihe me llagapjen e asaj pemë. मेरे वालिद साहब ने बैत के लिए भेजा था मगर मैं बसबब बाज़ वजूह के वापस घर चला गया. Hazrat Hafiz Ibrahim Sahibi Raziallahu Ta'ala anhu, i cili kishte bërë bejtin në vitin 1899 përmes letërkëmbimit, ndërsa drejt për drejt në dorën e Mesiut premtuar Islam e bëri bejtin në vitin 1900. Tregon, unë bëra bejtin në vitin 1899 përmes letërkëmbimit. Në fakt, para 4 vitesh babai im më kishte dërguar në Kadian për të bërë bejtin, por unë për shkak të disa problemeve u ktheva nga rruga. Pas kësaj, Hazrat Bahawal Shah sahibi, që është edhe miku dhe mësuesi ynë, bëri bejtin e Mesiut të premtuar e selam. Ai filloi të më lexonte librat e Mesiut. Mi lexoi thuajse të gjithë librat që ishin botuar deri atëherë. Gjatë atyre ditëve, pash në ëndër profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Unë e pyes të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, Hazur Mirza sahibi që thot se jam Mesih dhe Mehdi, a është i vërtet në deklaratën e tij? Po, është i vërtet, mu përgjigj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. I kërkova profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të më tregonte duke u betuar. Ai tha, unë nuk kam nevojë të betohem, sepse jam emin, pra i besueshëm, edhe në tokë edhe në qiell. Pas kësaj ëndre, të nesërmën që në mëngjes i dërgova Mesiut të premtuar letrën e bejtit tim. Në letrën i kam shkruar edhe Assalamu alaikum nga ana e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në vitin 1900 erdha në Kadian dhe bëra bejtin në dorën e Mesiut të premtuar e selam. Hazrat Munshi Barkat Ali sahibi, i cili bëri bejtin në vitin 1901 dhe në të njëjtin vit e takoi Mesiun e premtuar e selam, tregon një ëndër të tij të bekuar. Ai thot, në fillim të vitit 1901, kur do të fillonte regjistrimi i popullsisë, Mesiu i premtuar botoi një broshurë në të cilën ai shkruante: ata që më besojnë në zemër, edhe pse praktikisht nuk kanë bërë bejt, ata, pra gjatë regjistrimit, mund të shënojnë se janë Ahmedian. Në atë kohë, pa ta filluar të kisha mendime të mira për Hazurin, aq sa edhe jepja sadopak kontribute financiare. Prandaj, edhe pse nuk i kisha bërë bejtin, gjatë regjistrimit të popullsisë tregova se jam Ahmedian. Një ditë, afërsisht në orën 4 të mëngjesit, e pash Mesiun e premtuar e selam në ëndër. Mora vesh që Hazuri erdhi në dhomën pranë ku banonin disa Ahmedian. Edhe unë, për të gjetur mundësinë e takimit me të, shkova në atë dhomë dhe e përshëndeta Assalamu alaikum. Hazuri më ktheu wa alaikum salam dhe më tha: Barkat Ali, kur do të vish te ne? I thash Hazur, tani do të vi se s'bën. Hazuri ishte ulur në një krevat, nuk e kishte veshur këmish. Flokët i kishte të gjatë. Duke edhe barku. Pra i duke edhe barku. Disa ditë pas kësaj ëndre bëra bejtin përmes letërkëmbimit. Këtë pamje e mbaj mend si sot, sikur ta kisha parë në zgjim. Pas kësaj, kur erdhi Gjelsa Salana, shkova në Kadian dhe bëra bejtin në dorën e Hazurit. Atëherë dëshmova që fytyra e bekuar e Hazurit ishte tamam ajo që kisha parë në ëndër. Pas disa ditësh, krejt rastësisht, unë gjendesha në shtëpinë e mysafirëve ku sot jeton Sahibzada Mirza Bashir Ahmed sahibi. Kjo shtëpi është afër xhamisë Aksa, pranë xhamisë Mubarak. Isha ulur në krevat në shtëpinë përballë meje, lart në tavan, në një vend të ngritur erdhi Mesiu premtuar dhe ul atje.
Si duke sa po kishte bërë dush, flokët i kishte të palidhur, nuk kishte veshur këmish. Kjo ishte pamje e tij që kisha parë në ëndër. Nga kjo ngjarje më shtua besimi akoma më shumë që këtë ëndër Zoti ma kishte treguar që të më udhëzonte. Hazrat Khairuddin sahibi, i biri i Mustakim sahibit, i cili kishte bërë bejtin në vitin 1906 dhe po atë vit e takoi Hazurin, thot: një ditë në gjumë dëgjova një zë që vinte nga qielli. Nuruddini në engjët quhet Abdul Basit. Këtë ja tregova Maulana Nuruddinit, pra kalifit të parë të Mesihut premtuar Islam. Ai buzëqeshi dhe më tha: edhe unë e di që unë quhem Abdul Basit. Edhe një rrëfim tjetër i Khairuddin sahibit, në të cilin duke përmendur rreth kalifit të dytë të Mesihut premtuar Islam, ai thot: kur kalifi i dytë u zgjodh si kalif dhe mbajti fjalimin e parë në xhamin Mubarak, atëherë ai kishte një plag në kofsh. Prandaj atij ju soll një karige. Kur e nisi fjalimin, e tij, unë isha ulur tek shkallët e xhamis. Xhamia ishte plot. Në atë kohë unë nuk isha nuk isha as në gjumë, as në dremitje, madje isha plotësisht në zgjim. Por çfarë pash? Por çfarë shoh? Drita e diellit u kthye në një dritë tjetër. Ajo dritë ishte aq e këndshme që nuk mund të përshkruhet. Nuk mund të imagjinoj përëmbëlsinë dhe kënaqësinë e saj. Në pamje sipër edhe muhum edhe xhamia. Pastaj mu zhdukën edhe njerëzit dhe më mbeti vetëm kalifi i dytë i Mesihut të premtuar para syve të mi. Ai ishte shndruar në një yll që rrotullohej në atë dritë. Këtë pamje e pash deri shumë gjatë, por në asnjë moment nuk kisha as gjumë, as dremitje. Madje shumë mirë po rria në mbledhje duke e përjetuar këtë pamje shpirtërore njëkohësisht. Pas një farë kohe, çdo gjë filloi të rregullohej një nga një. Fillova të shikoja xhamin, edhe njerëzit u shfaqën sërish, dhe unë u ktheva në gjendjen time të mëparshme. Të njëjtën pamje, të njëjtën dritë, të rrethuar rreth kalifit të dytë, i cili ishte shndruar në një yll, e pash për 11 ditë me radhë. Pra, kjo dritë i shoqëronte kalifit kudo që shkonte ai. I rrinte herë djathtës, herë majtës. Ndërsa unë dikur gjendesha në shtëpi, dikur jashtë, dikur në punë, edhe herë duke ngrënë bukë e përjetoja këtë pamje, herë duke biseduar me dikë. Pra, për këtë keshf apo vizion ai e përjeton her pas here. Kjo vazhdoi deri 11 ditë me radhë. Për një keshf të tillë as nuk kam dëgjuar, as vetë nuk e kam përjetuar ndonjëherë. Kjo vetëm ishte nga bekimi i Mesihut të premtuar Islam dhe nga drita e profetizmit të tij, që një njeri kaq i thjeshtë si unë shoh një keshf, një vizion kaq të qartë dhe kaq të gjatë. Ky vizion ishte sipas ajetit të Kuranit famlar që thot: Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Drita e tyre u shoqëron atyre njerëzve herë djathtës e herë majtës. Dhe në një ajet tjetër thot: ai që nuk gëzon dritë në këtë botë, si mund ta gjej atë në ditën e Kiametit? Me një fjalë, Zoti i lartësuar më ka treguar që ky kalif juaj është ndër ata robërit e Zotit, të cilët do të gëzojnë dritën e tyre në ditën e Kiametit. Dhe edhe në këtë botë ai qëndron në dritën e Zotit. Hazrat Qadi Muhammed Yusuf sahibi, që bëri bejtin përmes letërkëmbimit në janar të vitit 1902, dhe të njëjtin vit në dhjetor e bëri bejtin në dorën e Mesihut të premtuar. Thot: Zoti i lartësuar më ka treguar që ai ka përcaktuar 2 engjëj që të më mbrojnë mua. Njëri prej tyre quhet Muhammed Siddiq, i cili i përngjante babait tim, dhe tjetri quhet Ghulam Samdani. Gjatë vështirësive më shfaqe ndonjë prej atyre engjëve. Babai im më porositi se gjatë recitimit të El Fatihas, fjalët Alhamdulillahi Rabbil Alamin ti lexoja të paktën 2 herë. Këtë e praktikoj në çdo namaz.
Pra, ajo që tha edhe Mesiu premtuar alayhis salam, që lavdërimi i vërtet në fakt i takon vetëm Allahut të lartësuar. Dhe në fakt, nëse lavdërojmë atë ashtu siç duhet, ne do t'i afrohemi atij. Kjo tregon që për të krijuar lidhje me Zotin, edhe për t'u larguar vështirësive, ne duhet të recitojmë El-Fatihan sa më shumë, duke medituar mbi çdo fjalë të saj. Hazrat Muhammad Fadil sahibi, i biri i Nur Muhammad sahibit, i cili kishte bërë bejtin ose në fund të vitit 1899 ose në fillim të vitit 1900. Ai thot, duke falur namazin në fillim, unë i lidhja duart poshtë kërthizës. Në përgjithësi, Hazuri thot, në përgjithësi njerëzit jo ahmedian lidhin duart poshtë kërthizës gjatë namazit. Më pas, rrëfimtari thot, nga njëherë kur detyrohesha të falja namazin mbrapa një imami të huaj, edhe pse nuk bindesha, por e lexoja El-Fatihan pas imamit. Nuk bindesha që të lidhja duart tek gjoksi gjatë namazit. Pra, ai nuk ishte i sigurt për lidhjen e duarve gjatë namazit dhe për recitimin e El-Fatihas mbrapa imamit. Më pas ai thot, me këtë shqetësim një natë rash në gjumë, në ndër pash që po gjendem në Kadian. Po kaloj nga rrugica që është e lidhur me xhamin Mubarak, pastaj shkoj në xhamin Aksa dhe hy përmes shkallëve kryesore. Atje pash që në vendin ku vendosën kapucet ishte një pemë, në obor kishte një pus dhe një varr të mirë ndërtuar. Ndërsa brenda xhamis disa njerëz po falen dhe që të gjithë duart i kishin lidhur te gjoksi. Namazin e udhëhiqte Mesiu premtuar alayhis salam. Ai ishte në vendin e imamit ashtu siç e kërkon rregulli, ndërsa mbrapa tij një vend ishte i zbrazur. Për një ndjekës, unë shkoj direkt atje dhe i bashkohem në namazit. Duart, pastaj kur i bashkua namazit, duart i lidha tek gjoksi dhe recitova El-Fatihan pas fjalëve të Mesiut të premtuar alayhis salam. Kur mbaroi El-Fatihaja, thash amin dhe u zgjova. Në këtë mënyrë, kjo çështje mu zgjidh dhe kuptova që duart duhet t'i lidh te gjoksi dhe pas imamit edhe unë duhet të recitoj El-Fatihan. Hazrat Khairuddin sahibi, i biri i Mustaqim sahibit, thot, njëherë në ëndër pash që Mesiu premtuar alayhis salam kishte ftuar shumë njerëz për gosti. Organizimet i bënte nëna e besimtarve, pra bashortja e Mesiut premtuar alayhis salam. Ndërsa edhe Hazuri i vëzhgonte me vëmendje. Kur unë u gjenda atje, Mesiu premtuar alayhis salam tha, këti jepni oriz. Mua më dhan oriz edhe një gjë tjetër, por nuk më kujtohet sakt kjo i përket kësaj ëndre apo një ëndre tjetër. Por e mbaj mend shumë mirë, ajo është që Hazuri tha, këtë visheni me këmish. Pra, tha për mua që të më veshin me këmish. Pas fjalëve të Mesiut premtuar alayhis salam, pa pritmas, unë e shoh trupin tim që kam veshur një këmish shumë të bukur. Nuk e di se si dhe kur e kam veshur atë. E gjej pa pritmas atë këmish në trupin tim dhe ndjesinë e saj e kam edhe sot. Po ashtu, njëherë tjetër pash një njeri që ai është ndër sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pas ëndrës e kuptova që ajo bëhe fjalë për një varg të poezisë së Mesiut premtuar alayhis salam, në të cilin ai thot: Sahaba se mila jab mujhko paya, u bashkohesh sahabëve nëse më gjen mua. Edhe një tjetër, vëhi me molane usko piladi, të njëjtën verë atij ja dha Zoti. Pra, ai njeri për të cilin po shikoja në ëndër, kishte mbajtur një shall që ishte i kuq nga anësh. E pyeta se nga i ke marrë këtë shall? Më dha profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, u përgjigj ai. I thash që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë para 1400 vjetësh. Ai më tha, por mua padyshim ai më dha këtë shall. Pra, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam më dha këtë. Ai më tha se ato thot, e pyeta mirë atëherë, më thuaj se kush po i ruan shtëpitë e profetit sallallahu alaihi wasallam? Ai më tha se ato i ruan djemtë e xhamis. E pyeta, si janë gratë e profetit? Më tha, çfarë të them për gratë e tij? Disa prej tyre kanë mbritur në Delhi.
Deri atëherë unë nuk e dija fare që nëna e besimtarëve, pra bashkëshortja e Mesihut premtuar Islam, ishte nga Delhi. Me një fjalë, Allahu i lartësuar prej vetës më dha bindje që kjo familje e Mesihut premtuar Islam vjen prej profetit sallallahu alaihi wasallam, si shpirtërisht ashtu edhe fizikisht. Siç është përmendur në ajetin wa akharina minhum, do të thënë në ajetin e surës Juma, që thotë që Zoti do ta dërgojë profetin edhe në një popull tjetër. Përsëri kemi një rrëfim tjetër nga Khairuddin sahibi. Një ditë pash në ëndër Xhamin Aksa të Kadianit, por atë e pash në mënyrë që ngjitur me të ishte Qabja. Të dyja i përngjajnë njëra tjetrës. Aq shumë sa që nuk e dalloja dot se cila ishte xhamia e Kadianit dhe cila ishte Qabja. E pyesja veten, këtë quaj Xhamin Aksa, këtë apo atë? Pas kësaj pamje më doli gjumi. Me këtë ëndër kuptova që ky xhamat është ai që përmendet në ajetin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Zoti do ta dërgojë profetin edhe në një popull tjetër i cili ende nuk i është bashkuar. Hakim Ata Muhammad sahibi, që bori bejtin në vitin 1900 dhe po atë vit e takoi Mesihun e premtuar Islam, thot: Pas bejtit qëndrova disa ditë në Kadian, pastaj i mora leje Hazurit dhe u ktheva në Lahore. Sufi Ahmedin sahibi më prezantoi me Ahmedianet e Lahorit. Pas një farë kohe, një Ahmedian me dashuri po me përkushtim u shpreh: Muhammed sallallahu alaihi wasallam sërish erdhi në Kadian. Sa po kisha bërë bejtin, kur i dëgjova këtë fjalë, u çudita. Atëherë bëra lutje: O Zot, ky xhamat besoka se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është rikthyer, edhe se Mirza sahibi si mund të jetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atë natë pash në ëndër Mesihun e premtuar Islam, që ishte në këmbë. Ndërkohë një engjëll zbriti prej qiellit dhe më pyeti: Kush është ky? Mirza sahibi, ju përgjigja unë. Pastaj zbriti profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam prej qiellit në formë drite, e cila hyri në kokën e Mesihut të premtuar Islam. Më pas ajo u përhap në gjithë trupin e tij. Fytyra e tij filloi të ndriste nga ajo dritë. Pastaj ai engjëll më bëri të njëjtën pyetje: Kush është ky? Unë i thash: Më përpara ishte Mirza sahibi, por tani me të vërtetë është bërë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në fakt, edhe të tjerët na akuzojnë për këtë, por nuk e kuptojnë se në fakt është pikërisht drita e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për ta përhapur të cilën ka ardhur Mesihu premtuar alaihi salam. Hazrat Sheikh Muhammad Afdal sahibi, i cili bori bejtin në vitin 1905, thot: Kur kam qenë 12 vjeç, në fisin tim xhaxhai im Hakim Sheikh Ibadullah sahibi dhe djali i tij Sheikh Kerem Ilahi sahibi kishin bërë bejt në dorën e Mesihut premtuar Islam. Por unë për vete nuk e kisha parë Mesihun e premtuar Islam, as drejt për drejt, as në foto. Një natë pash në ëndër që unë e kisha humbur gjithë fuqinë, por megjithatë truri më punonte dhe syt kishin aftësi të pamurit. Para meje qëndronte një njeri i shenjtë, ndërsa pas atij njeriu ishte edhe një njeri tjetër, të cilit i shikoja vetëm këmbët, dhe edhe ato i shikoja deri në gjunjë. Më erdhi në zemër që ky njeri i mirë që më sheh mua është Mirza sahibi, pra Mesihu premtuar. Ndërsa mbrapa tij janë këmbët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj më doli gjumi. Të nesërmën në mëngjes, ëndrrën time ja tregova Murtaza sahibit, që më vonë ju bashkua xhamatit Lahori, e pyeta për kuptimin e ëndrrës. Më tha: Ti do të gjesh gjurmët e profetit sallallahu alaihi wasallam duke ndjekur Mesihun e premtuar. Tamam kështu ndodhi. Unë po shkruaj duke u betuar në emër të Zotit, që në vitin 1905 kur e bëra betin dhe e pash Mesihun e premtuar Islam, ai ishte i njëjti që kisha parë në ëndër. Në këtë mënyrë Zoti ja tregoi rrugën e drejtë kujt të doje. Hazrat Sheikh Muhammad Afdal sahibi tregon: Kur isha 15 vjeç, në ëndër pash xhenetin, xhehenemin dhe arafin. Është një ëndër shumë e gjatë. Këtu dua të them vetëm kaq, që kur e pash xhenetin dhe dola prej tij, tek dera pash një njeri të shenjtë, i cili vuri dorën e tij të bekuar në supin tim dhe më pyeti: Nga erdhe o djalosh? Unë nuk i dash ndonjë përgjigje, madje e pyeta. Madje i bëra një pyetje: Kjo shtëpi, pra ky xhenet, sa kushton? E pyeta. Ai njeri më tha: Nëse qyteti yt Patiala, edhe sikur të shitet 100 herë, nuk mund të blihet asnjë tull e kësaj shtëpie.
Pas kësaj më doli gjumi. Betohem në emër të Zotit, në duart e të cilit është jeta ime. Kur kam shkuar në Kadian në vitin 1905 për të bërë bejtin, e pash Mesiun e premtuar i cili ishte i njëjti njeri që kisha gjetur te dera e xhenetit. Hazrat Muhammad Fazil Sahibi, i biri i Nur Muhammad Sahibit, që kishte bërë bejtin në vitin 1899, tregon: një ditë shkova në fshatin Mankot, i cili është afërsisht 10 kilometra larg nga vendi ynë. Natën atje qëndrova, fala namazin dhe rash në gjumë. Në ëndër pash që unë jam i ulur në sejdë, dhe Mesiu premtuar alayhis salam erdhi dhe ul në sejdë, pra ai thot në ëndër pash që unë jam ulur në sejdë dhe Mesiu premtuar alayhis salam erdhi dhe edhe ai ul në sejdë në pjesën ku vendoset koka dhe pëllëmbën time të djathtë filloi ta shtypte fort me gishtin e tij të madh dhe më pyeti: "A të erdhi ndo pak fuqi në zemër?" Unë ndjej një fuqi në zemër dhe i thash: "Po Hazur, tani kam fuqi në zemër." Pastaj u zgjova. Përsëri Hazrat Muhammad Fazil Sahibi thot: "Në ëndër pash që unë gjendem në Kadian, Mesiu premtuar alayhis salam ishte ulur në xhamin Mubarak në një cep afër mihrabit. Xhamia kishte shumë dritë. Unë shkova dhe u ula pranë Hazurit, ndërsa Hazuri me dorën e tij të bekuar më dha një hall të kuqe dhe shumë të pastër në një pjatë të bardhë prej porcelani dhe më tha: "Hajni këtë." Unë e hëngra me njëherë, e cila ishte shumë e shijshme. Pas kësaj më doli gjumi. Hazrat Hafiz Jamal Ahmad Sahibi, që kishte takuar Mesiun e premtuar në maj të vitit 1908, thot: "Bashkëshortja ime më tha që një ditë asaj i erdhi në mendje një dyshim. Tha që në këtë botë ka plot njerëz të quajtur shenjtë. Atëherë, pse ne Mesiun e premtuar alayhis salam e pranojmë si të vërtet dhe të tjerët si gënjeshtar?" Ajo më tha se atë natë ajo pa në ëndër profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili e kishte kapur Mesiun e premtuar alayhis salam për dorë dhe i thoshte: "Ai që nuk e pranon këtë është kafir." Njerëzit e bashkëshortës sime më përpara kanë qenë ndjekës të Seyyed Ahmad Raza Khan Berhelvit. Por pas kësaj ëndre ajo u bind dhe vërtetësinë e Mesiut premtuar alayhis salam. Pra ajo u bind për vërtetësinë e Mesiut premtuar alayhis salam. Hazrat Mia Muhammad Zahuruddin Sahibi, që bori bejtin në vitin 1905, tregon: "Vjeri im, Qadi Zainul Abidin Sahibi, para se Mesiu premtuar alayhis salam deklaronte që ai është Mesiu, kishte bërë bejtin e Hazrat Munshi Ahmad Jan Sahibit. Pasi ndroi jetë Munshi Ahmad Jan Sahibi, vjeri im i nderuar shumë herë vizitoi varrin e Mujadidit të shekullit të 12 dhe shpirtërisht e takoi atë. Një herë kur ai e pa Mujadidin, ai e pyeti, pra Mujadidi e pyeti: "Çfarë dëshiron?" Qadi Sahibi tha: "Dua përmendjen e Zotit. Mësuesi im ndroi jetë." Pas kësaj fytyra e Mujadidit të shekullit të 12 u zhduk. Qadi Sahibi u kthye përsëri. Pas 2-3 ditësh shkoi përsëri dhe bëri atë ushtrim shpirtëror dhe atij u shfaq sërish fytyra e Mujadidit, i cili përsëri e pyeti: "Çfarë dëshiron tani?" Qadi Sahibi i dha të njëjtën përgjigje: "Dua përmendjen e Zotit, domethënë lidhjen me Zotin." Duke thënë këto fjalë, ai kërkoi: "A mund të shkoj te Mirza Ghulam Ahmed Qadiani për këtë?" Hazrat Mujadidi i tha: "Nuk do të gjesh qetësinë atje." Pastaj fytyra e tij përsëri u zhduk. Pas ca ditësh, Qadi Sahibi shkoi në Kadian dhe qëndroi disa ditë pranë Mesiut premtuar alayhis salam. Ai tha se qetësinë që gjente te Hazrat Munshi Ahmad Jan Sahibi nuk e gjente në Kadian. Ati nuk i qetësohej zemra, ashtu siç i kishte thënë Hazrat Mujadidi. Më tha që shkoi disa herë në Kadian dhe javë të tërë qëndronte atje. Por Hazrat Munshi Ahmad Jan Sahibi ishte ai njeri i shenjtë, i cili kur i pa vetëm bëmat e para të Mesiut premtuar alayhis salam, ndërpriti të merrte bejt nga njerëzit që i vinin. Madje çdo kush që i vinte i thoshte: "Tani çdo kush që qëndron të ketë lidhje me Zotin, le të shkojë në Kadian te Mirza Ghulam Ahmedi." Ai ndroi jetë, pra mësuesi i vjerit tim ndroi jetë në vitin 1885. Ky është ai njeri të cilit Mesiu premtuar alayhis salam i kishte shkruar për lutje kur ai po shkonte në haxh. Munshi Ahmed Jan Sahibi thoshte që un kam qenë atëherë
kur nuk ishte dikush tjetër. Unë u jepja njerëzve nga një pikë, फरमाया करते थे por Mirza Sahibi është ai trim i Islamit. Pra ai tregonte që Mirza Sahibi është ai trim i Islamit që ja hoqi fare gurin burimit. Tani ai që dëshiron le të pi derisa të ngjihet. Ai shpesh i këndonte këtë varg Mesiut të premtuar, pra Mirza Sahibit. हम मरीजों की है तुम ही पे नजर तुम मसीहा बनो खुदा के लिए ne të sëmurit e kemi shpresën te ti bëhu mesih për ne për hir të Zotit. नजर तो मसीहा बनो खुदा के लिए Mesiu premtuar alayhis salam para se të vinte në qytetin Ludhiana, ai u kishte thënë nxënësve të tij, Mirza Ghulam Ahmed Sahibi po vjen në Ludhiana. Edhe ne do të shkojmë në stacionin e trenit për ta mirëpritur atë. Unë do t'ju tregoj juve, pra ai tha nxënësve të tij, unë do t'ju tregoj me gisht një njeri dhe ju duhet të kuptoni se ai është Mirza Ghulam Ahmedi. Ndjekësit e tij e pyetën, derisa nuk e keni parë atë, si mund të dalloni se kush është Mirza Ghulam Ahmedi? Për këtë ai tha, në hadithe është përmendur fizionomia e tij. Kështu që kur Mesiu premtuar Islam erdhi në Ludhiana dhe zbriti në stacionin e trenit, ai po vinte midis shumë njerëzve. Atëherë Munshi Ahmed Jan Sahibi u tregoi ndjekësve të tij, ja ai është Mirza Ghulam Ahmed Sahibi. Kur Mesiu premtuar Islam ju avit, pra ju afrua, Munshi Sahibi tha assalamu alaikum dhe i dha dorën. Vjeri im më tha se vetëm duke kujtuar dashurinë e madhe të Hazret Munshi Ahmed Jan Sahibit ndaj Mesiut të premtuar, unë e bëra betin. Më tha që pas betit, kënaqësia shpirtërore që kam gjetur në mbledhjet e Mesiut të premtuar Islam ishte aq e papërshkrueshme, saqë mos behen të gjitha kënaqësitë e mëparshme. Allahu i madhërisëm na shtoft në besim si këta sehab të Mesiut të premtuar Islam, dhe çdo kush nga ne ta ketë atë ngjyrë që Mesiu premtuar Islam priste nga antarët e xhamatit të tij, për të cilën ai kishte ardhur. Duhet të dim se vetëm bejti nuk mjafton. Çdo kush duhet të ketë një lidhje të vërtetë me Zotin e lartësuar. Një gjë tjetër dëshiroj të them, shpesh ju bëj thirrje për lutje për Ahmadianët e Pakistanit, antarët e xhamatit edhe luten për të. Megjithatë, sot edhe një herë dua t'ju tërheq vëmendjen për këtë çështje. Gjendja e Ahmadianëve në Pakistan po përkeqësohet çdo ditë më shumë. Kur bëjmë apel autoritarëve shtetëror, kur raportojmë, kur shkojmë tek përgjegjësit, ata na thonë se sipas raporteve të tyre gjithçka është në rregull dhe nuk po ndodh gjë kundër Ahmadianëve. Çfarë mund të shprehim përballë kësaj kokëfortësie, përveç se inna lillah, përveç se të themi inna lillah. Dhe me të vërtetë është Zoti i lartësuar epiqendra e vëmendjes sonë, dhe ai duhet të jetë. Kundërshtarët tanë as nuk kanë idenë se çfarë mund të bëjë Zoti i lartësuar. Këta kujtojnë se edhe ky është një xhamat i botës si gjithë xhamatet e tjera. Dhe mund të bëjnë me ne çfarë u teket, dhe atyre nuk u ndodh gjë. Sidoqoftë, puna jonë është të përulemi para Zotit. Kjo është detyra jonë, dhe kësaj duhet i kushtojmë rëndësi sa më shumë. Ditët e fundit në Lahore, në lagjen Morel Town, afërsisht 15 njerëz u futën dhunshëm në varrezën e Ahmedianëve gjatë natës. Rojen dhe antarët e tij të familjes i lidhen me litar, duke i trembur me armë zjarri dhe i mbyllën në shtëpi. Më pas, ata dhunuan 120 varre të Ahmedianëve. U aprishën gurët varreve të tyre. Merreni me mend që këta shejtanët tashmë nga këta shejtanët tashmë nuk janë të mbrojtur as Ahmadianët e vdekur. Në këtë dhunë, sipas dëshmive që kemi, duket se edhe policia është e përfshirë. Ata kanë mbështetje të policisë. Edhe padin, policia e ka pranuar me shumë zor. Në të njëjtën mënyrë, edhe po vijojnë
po vijojnë edhe martirizime. Edhe sot नौजवान को në Kuweta të Pakistanit u martirizua një djalë i ri ahmedian, i cili quhej Maksud Ahmed. Vetëm pak qaste para se të vija në xhamin mora këtë lajm. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe te ai do të kthehemi. Sidoqoftë, kur të më vinë të dhënat e dëshmorit, do t'i tregoj rreth tij dhe inshallah xhuman e ardhshme do të udhëhet xhenazën e tij gaib, pra në mungesë. Vetëm para një muaji në Kuweta, pra të Pakistanit, këtij dëshmori i kishin martirizuar vllain e madh. हमारा काम Allahu i lartësuar i ndëshkoft sa më shpejt dhënuesit. Siç ju tregova që pas çdo tragjedie, puna jon është të përulemi para Zotit dhe të kërkojmë ndihmën e tij, më shumë se përpara. Kësaj antarët e xhamatit duhet t'i kushtojnë shumë rëndësi. Allahu na mundsoft këtë gjë. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر